Kolegji zgjedhor ka rrëzuar kërkesën ankimore të koalicionit Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore për zgjedhjet në qarkun e Vlorës. Koalicioni opozitar u drejtua kolegjit duke ankimuar vendimin e mëparshëm të Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve, që i mohoi kërkesën për shpallje të pavlefshme të zgjedhjeve parlamentare të 11 majit për këtë qark. Gjatë seancës në kolegjin zgjedhor, Partia Demokratike ka ngritur shqetësime për pasaktësi dhe shkelje, sidomos tek vota e diasporës, si dhe ka pretenduar për manipulim të zgjedhjeve politike. Megjithatë, kolegji zgjedhor vendosi të rrëzojë kërkesën ankimore të Partisë Demokratike si të pabazuara në prova. Ndërkohë, 2 ditë më parë, kolegji ka rrëzuar kërkesat ankimore të Partisë Demokratike edhe për qarkun Berat, Dibër dhe Shkodër. Kolegji zgjedhor gjyqësor vendosi më 24 qershor të rrëzimin e kërkesës së koalicionit Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore për pavlefshmëri të zgjedhjeve në qarqet e mësipërme. Kjo instancë ka konfirmuar vendimet e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Ky vendim është i formës së prerë dhe ndaj tij nuk lejohet ankimim. Një javë më parë, kolegji zgjedhor vendosi të rrëzojë kërkesën e Partisë Demokratike duke lënë në fuqi vendimin e mëparshëm të KAS-it për Kuksin, Gjirokastrën dhe Lezhën. Pas disa orësh seancë dhe shqyrtimesh që krahuloi me debate mes palëve teksa u dëgjuan të gjithë pretendimet, kolegji i rrëzoi kërkesën e demokratëve të pambështetur në prova.